Është zbardhur dosja e plot se si ndodhi vrasja të pafajshmit Ramazan Hasalliu me buk në dorë. Referuar dosje së plot rezulton se konflikti ka nisur më tre korrik, kur Ardian Dedej dhe Raldo Hyka kanë pasur një konflikt në qendër të qytetit të Kavajës me Denis Aliun, ku ky fundit ka qëlluar me shpull Adrian Dedajn. Ky ka qenë edhe shkaku i përdorimit të armëve, ku një 50 vjeçar mbeti i vdekur dhe 5 të tjerë mbetën të plagosur. Gjykata e Kavajës ka pranuar kërkesën e prokurisë duke lënë në burg 4 persona nga 5 të arrestuarit për shkëmbimin e zjarrit ku mbeti i vdekur një kalimtar i rastishëm, ndërsa njëri nga të arrestuarit u lirua nga qelia dhe do të hetohet në masën arrest në shtëpi. Në burgu la Ardian Dedej, Eraldo Hyka, Marius Aliu dhe Qazi Merkaj, ndërsa Gron Kolçaku do të hetohet në masën e sigurisë arrest shtëpie për shkak të gjendjes shëndetësore pasi u plagos ditën e njëjtë nga shkëmbimi i zjarrit. Referuar dosjes së plotë ka rezultuar se me 3 korrik 2019 Ardian Dedej dhe Eraldo Hyka kanë pasur një konflikt në qendër të qytetit të Kavajës me Denis Aliun. Sipas dëshmitarëve okular, gjatë debatit Denis Aliu ka qelluar me shpull Ardian Dedej. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se pas këtij sherrri të momentit Denis Aliu ka kërkuar të takojë Ardian Dedejn për të sqaruar më tej çështjen, por ky i fundit nuk ka pranuar të takojë. Si ndërmjetës për të sqaruar më tej çështjen ka ndërhyrë Agron Kolçaku, por palët nuk kanë qenë dakord. Me 4 korrik 2019, Roland Demrozi, i cili është në lidhje shoqërore me Ardian Dedejn, ka parë në afërsi të marketit Legea në lagjë numër 1 Kavaj Denis Aliun, i cili ka zbritur nga makina e tij për të futur në market. Duke që në dieni të problemit, Roland Demrozi ka telefonuar Ardianin duke i treguar për vendodhjen e Denisit. Njëkohësisht, Raldo Hyka ka qenë duke lëvizur makinë në afërsi të marketit së bashku me Qazi Merken. Ata kanë parë makinën e Denisit dhe kanë zbritur për të sqaruar më pas. Pas një debati, ata e kanë dhunuar fizikisht Denisin dhe më pas janë larguar. Së bashku me shtetasit Roland Demrozi në drejtim të lokalit të Adrian Dedej, ku dhe më pas ka ndodhur ngjarja. Ardian Dedej ka deklaruar se është në lidhje shoqërore me Eraldo Hykon dhe dy ditë më parë ka patur një debat me Denis Aliu në qendër të qytetit të Kavajës. Adriani ka qenë duke lëvizur me Eraldo në mjetin tip Golf 4, kur kanë pasur një debat me Denisin. Pas këti debati, verbalat e janë larguar, por kanë kërkuar për të takuar për sëri. Të nesërmen ka ndërhyrë Agron Kolçaku dhe ka lënë takim në plazhin e Golemit, por Denis Aliu nuk ka pranuar të takoj. Ditën e ngjarjes, Adriani thotë se ka qenë duke ndenjur në lokalin e tij në lagjë numër 4 Kavaj dhe para lokalit ka ndaluar një mjet kri, ku ka parë të zbres Marius Aliun me një armë automatike në dorë. Adriani thotë se ka vrapuar drejtim me qëllim që të hiqte armën nga dora. Mariusi ka kërkuar ndihmën e të vllajit, i cili ka zbritur nga makina me një armë pistolet në dorë. Adriani ka shtyr të dy me forcë dhe ka ikur me vrap. Pas disa hapash ka dëgjuar krismën e armës, si dhe ka ndjerë që është plagosur. Pasi ata janë larguar, Adriani është futur në lokal, nga ku është çuar në spital nga Agron Kolçaku. Ndërkohë, Dorel Aliu, e cila është bashkëshorti i Denis Aliut, ka deklaruar se rreth orës 11:30 ka shkuar së bashku me bashkëshortin në market, ku ajo kanë ndenjur në makinë derisa Denisi është futur brenda. Ajo ka vërejtur një person jashtë marketit i cili ka bërë një telefonat në ato kohë që Denisi ka dalë dhe është sulmuar fizikisht nga dy persona që kanë zbritur nga makina dhe nga personi që ka bërë telefonatën. Është pyetur si person që ka dieni po rrethana të hetimit dhe Agron Kolçaku, i cili ka deklaruar se është në lidhje shoqërore me Ardian Dedej dhe me vëllezërit Aliu. Ai ka kontaktuar me Adrianin për të zgjidhur një konflikt ndërmjet tij dhe Denis Aliut e Marius Aliut. Nga Adriani ka marrë fjalën që do të kthente përgjigje më vonë. Në kohën e ngjarjes, Agron Kolçaku ka qenë në lokalin e Ardian Dedej dhe deklaron se ka dëgjuar krisma armësh nga jashtë dhe kur ka dalë ka parë që ishte një makinë Ford Strat gjurgri dhe afër saj ka parë Marius Aliun me armë në dorë, i cili është përleshur me Adrianin. Më pas ka pasur një shkëmbim zjarri dhe personat që kanë qenë në makinë ngrihen larguar. Ai ka marrë Ardian Dedejn, të cilën e ka çuar në spitalin e Kavajës, dhe më pas prej aty ka marrë Marius Aliun, të cilën e ka çuar në spitalin e Durrësit.